Pas ndeshjes të 1-2 ditave dhe gjysmë finale së Kupës së Shqipërisë me trajnerin fitues të kësaj ndeshje, por me trajnerin e Ignatjes pikërisht Edlir Tetova. Tetova, një ndeshje luftuar me të gjitha brenda saj grind, nerv, në sensin gjithmonë në kuadër të lojës, por mbi gjitha karton të kuq të verdh dhe arrini fitoni me rezultatin 1-0. I kënaqur? Normalisht i kënaqur me 3 pikshin. Ishte një ndeshje që ishte gjitha brenda, siç e thatë juve, ishte si një finale parakoshme. Mendoj që kartoni i kuq në pjesën e parë dhe kartoni i dytë i kuq në pjesën e dytë na i prishin pak ekuilibra, se me numër të parapartë lojtarësh ekipi ishte më pranë asaj që loje që më kërkoi unë si trajner. Okej, pjesa kur ekipi kundërshtar ngeli me 8 lojtarë, bëhen me 2 linja në pjesën një blok të ullët dhe shumë vështirë që të qash për çku drejt portës kundërshtare. Ndoj që edhe atë që i kërkove dhe djembe ishte që ndrimi lojës tishe më i shpejt, vetë në gjë që qaloj sot me ndoj që ishte kjo që nuk timi lojës nuk isha që shpejt për të kapë e një kundërshtare më fësi. Drejtori një skuadër e cila kryeson edhe kampionatin nga biznet superiore, por njëkohësisht rival keni Vllazni në vendin e dytë që duket se është këmba këmbës, si thua pasi jush. Do thoja, çfarë i keni ndryshuar kësaj Ignatia? Mendoj që ka ndryshuar gjithë, thjesht kemi ecë me një kamp pune që në vit i kaluar, kemi pas një ecëri të mirë që vjet, kështu që ka dhe si vjet, normalisht kur vazhdon së të vit po të një dhe të lojtarë dhe ato mësohen me punën dhe me filozofinë që kërkon ti si trajner, pastaj çdo gjë bëhet më e thjeshtë. Por mendoj ka shumë akoma për të. Në fakt, përpara disa javësh keni bërë rotacion dhe në formacion dhe ju me sa kam parë fokusoni edhe te lojtarët, nuk e ndryshoni her pas here dhe formacionin. I kushtuar nga dëmtimet apo ndoshta është pjesë e strategjisë tuaj? Jo. Prandaj kemi bërë gjatë kësaj kohe, kanë qenë 2-3 rotacione të vogla që kemi prek lojtarë. Mungon Xhemali, është zëmëcu nga Frank, dhe na i kemi marrë lojtarin. Okej, kishte pak lodhe se vinte nga ndeshja e kombëtarës, por me gjithë të çdo gjë shkoj si mas të asaj që me dhe ishim parashikuar për lojtarin. Kampionati është për para. Qëfar, do thosha, si shikoni, e curin e kampionatit, dhe po tjetër, edhe ndeshja e javës është afër sepse është fundjavë. Mendoj që duhet të përqendrohemi tek ndeshja me Erzenin. Pastaj i shikojmë ndeshjet e një nga një javë mos javë dhe pastaj në fund përgatitemi për atë që duhet. Faleminderit.